I pari Ministrisë Malajzeze të Mbrojtjes Predrag Boshkoveç, gjatë takimit me Ministrin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, Rustem Berishën, nuk e komentoj iniciativën e institucioneve të Kosovës për shëndrimin e FSK-s në ushtri. Ne nuk përzihemi në çështjet e brendshme të vendeve fqinje, kështu që mbesim me gjas që njerëzit këtu në Prishtinë do të zgjidhin këtë çështje në të mirë të të gjithëve që kontribuojnë në stabilitet. Siç e dini, Mali i Zi ka hapur derën për vende të tjera, të cilat nuk kanë mundur të hyjnë ende në NATO. I respekton të gjitha vendet, mirë po në të njëjtën kohë e ka hapur derën t'ju ndihmoj për të hyrë në NATO. Edhe një herë po e përsëris, Mali i Zi nuk përzihet në këtë çështje, në ato vendime të cilat merren nga vendet fqinje. Ministri Boshkoveç foli edhe për reagimet nga Serbia që dy pjesëtarë të ushtrisë të Malit të Zi kanë ardhur në Kosovë në kuadër të KFOR-it. E kam komentuar disa herë këtë reagim nga Beogradi, para se gjithash mendoj që kjo është me motive tjera dhe KFOR-i ka qenë këtu prezent para se Mali i Zi të jetë prezent. Kështu që dërgimi dy oficerve në Kosovë kanë nxitur reagimet të tjera, po ashtu nga qeveria e Serbisë, por ne, si që dim, KFOR-i është garantues i paqes dhe i sigurisë në Kosovë, dhe në fund të fundit ne do të jemi vetëm një vend antar i NATO-s që kemi dërguar pjesëtar këtu. Ministri i FSK-s Rustem Berisha pas takimit tha se ka informuar Ministrin e Malit të Zi për të arriturat e FSK-s, duke vlerësuar se Mali i Zi është partner i rëndësishëm për Kosovën. Mali i Zi gjithmonë ka qenë edhe është një partner tepër i rëndësishëm për Ministrinë e Forcës së Sigurisë Kosovës, edhe jemi sigurt si edhe në të ardhmen në rrugën përpara që do ta kemë do të jetë një partner tepër i rëndësishëm për neve. Gjatë ditës, Ministri Malit të Zi Predrag Boshkoveç u takua edhe me liderët institucional. Presidenti Hashim Thaçi e falenderoi Ministrin Boshkoveç për prezencën e ushtarëve malajzez në kuadër të misionit të KFOR-it në Kosovë, që sipas tij Mali i Zi po kontribuon paqes dhe stabilitetit. Ministri Boshkoveç e ka siguruar presidentin Thaçi për mbështetje të gjithanshme të Malit të Zi, sidomos në procesin e integrimeve euroatlantike. Edhe në takimin me kryeministrin Ramush Haradinaj, Boshkoveç e konfirmoi se Mali i Zi do ta mbështesë Kosovën në rrugën e saj euroatlantike. Ministri i Mbrojtjes të Malit të Zi, Predrag Boshkoveç, në Ministrinë e FSK-s është pritur me nderime të larta shtetërore.